Fitoria e Celtic me Barcelona në një nga takimet e smërkurës në Champions League emocionoi këngëtarin Rod Stewart, i cili nuk arriti të mbante lotët. Stewart, që ishte një nga spektatorët VIP të takimit, u përlot kur skuadra e Glasgow siguroi një fitore historike ndaj një skuadreje të magjishme, siç është Barcelona e Leo Messit. Stewart, me origjinë skoceze, është tifoz i çmendur i skuadrës që festoi 125 vjetorin e krijimit. Celtic mundi në një rezultat 2-1 Barcelona në Celtic Park, fitore që shkaktoi emocione të forta te shumë tifozë të skuadrës. Brenda pak orësh, videoja e përlotjes së Stewart bëri xhiron e botës. Dieta funksionon veçanërisht për modelet e Victoria's Secret. Bukuroshja braziliane Adriana Lima ju rikthye pasarelave në koleksionin e ri të markës së njohur vetëm 2 muaj pasi solli në jetë një vajzë, fëmijën e saj të dytë. Me këmbët e gjata, belin e ngushtë dhe linjat e saj, Lima dukej magjepsëse teksa paraqalonte në Victoria's Secret Fashion Show në New York. Lima, 31 vjeç, e lindi vajzën e dytë Sienna më 12 shtator, por nuk ishte e lehtë që ajo të kthehej në formën e duhur në një kohë kaq të shkurtër, dhe për betejën e saj me linjat ajo kishte komentuar edhe në Twitter. Adriana, duke e lumtur që u rikthei pasarelave pas punës së madhe për t'u dobësuar. Lima nuk ishte vetmja modele që sfiloi pa kohë pas lindjes, pasi kështu ndodhi me Lily Aldridge, që lindi një vajzë 5 muaj më parë, apo me Alessandra Ambrosion, që lindi djalin në muajin maj. Një nga përfaqësuesit e aktores Jennifer Aniston hodhi poshtë zërat për shtatzaninë e saj, duke thënë se bëhet fjalë për një informacion të sajuar. Nëse zërat do të ishin të vërtetë, kjo do të reflektojë në linjat trupore të aktores. Aktoria vendosi të përgjigjej vetëm pasi një tjetër revistë publikoi lajmin e shtatzanisë së saj. Revista Star shkoi më tej duke zbuluar edhe seksin e fëmijës që duhet të ishte vajzë. Prej disa muajsh Aniston është fejuar me aktorin Justin Theroux, me të cilin ka një lidhje më shumë se një vjeçare. Aktoria është një ndër emrat më të përfolur në media për sa i përket raportimeve për shtatzanitë e saj, por që në fakt kanë rezultuar gjithnjë të rreme. Rindizet romanca mes Johnny Depp dhe Amber Heard. Dy aktorët janë fotografuar duke flirtuar në një klub nate në Los Angeles. Pas raportimeve në muajin korrik se çifti mund t'i kishte dhënë fund lidhjes sepse Amber besonte se kishte shumë dramë që rrethonte marrëdhënien e tyre. Informacionet e fundit flasin për të kundërtën. Sipas një burimi të New York Post, ata ishin shumë të dashur dhe bisedonin gjatë gjithë kohës. Besohet se Depp e ka rifituar zemrën e 26 vjeçares, duke i shkruar poezie, duke i dhuruar buqeta me trëndafila çdo ditë për ta bindur atë të jepte një tjetër shans. Ata kanë kaluar disa ditë pushimesh në një ishull privat të Depp në Bahamas.